Përshëndetje, mirë se erdhni në Krip dhe Piper, unë jam Alfio. Dhe unë Indriti. Dhe sot kemi për ju një recetë spektakël, si gjithmonë. Kemi një xhirela me kakao. Me kakao dhe me lulështyrë dhe një recetë e ëmbël, do të thonë një ëmbëlsirë, se gjithë kemi qejf ëmbëlsirat, mendoj. Edhe kjo është një nga më të thjeshtat dhe më të mirat, më guloze, si thuhet. Si thotë guloze shqipe? Do të jetë diçka e bollshme. Shumë shumë e shijshme. Shumë e shijshme. Tani, merrni shënim gjithë ingredientët që na duhen për recetën e sotme. Shkruani gjithë mirë. Spirale makullore. Për evaninjë duhen 200 gram mjell, 40 gram kakao, 240 gram sheqer, 8 vez, 1 vanilje. Për mbushjen duhet 250 gram lulleshtrydhe, 250 gram mascarpone, 2 lugë qumësht të kondensuar, akullore si pas dëshirës. I morë shënim gjitha ingredientet që na duhen për recetën e sotme, shumë bukur. Ne përveç këtyre ingredientëve kemi edhe një ingredient shumë të ëmbël sot, dhe shumë të veçantë. Ne kemi me ne sot Bora Zemanin. Ciao Bora. Si dita ëmbëlsirave sot. Je person i dur, mendoj. Të takoj unë. Mirë se erdhe. Si në pritje, më pritje këtu tamam si në shtëpi. A Lora. Po sa e dobët jemi, Bora. Kemi fikse në Photoshop. Mos trik shua, fikse, mos është e nxet. Jo, jo. Kjo nuk është e nxet. Edhe po ti që ndezur nuk të djek, kështu që po më rat. Unë nuk thyem. Ke këtë shokun tënd, që është delikat. Se ka pas një histori, ka diçka që ka lënë pas. Dhe me thënë, erdi Bora parë këtu në studio dhe nuk e njofta, se është dupsuar shumë, ka qenë qik ma roton dhe gjante. Dhe ka një histori që më ka thy kam në dikur. Pa dashje. Po nuk e pa thyr atë do ja thyr sot, kjo është e sigurt. Edhe tani jam kështu shumë në siklet, në fakt se më duket sikur tani jam te shtëpia Alfios edhe mund të jem pak e kërcënuar, do ta merr hak apo harron. Ndërro gati këtu. Harron këtu. Ja shumë të frikshme. Si ngule kjo? Kështu. Ja, kështu. Vjen nga sipër, kështu edhe dhe gullet. O, bo, bo, ja. Kemi kujdes se gja... A do ham në një më mirë? Oke, më mirë, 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 më për këtë erdha vetëm. Fillojmë direkt të lejmë gjërat e vjetra. Historitë e vjetra. Më ka pasur inat, prandaj më ka vrar. Falka, falka. Pa të kemi gjë të mirë se ne kuzhinierët edhe falim, a kupton? Po. Por ç'kemi për kishin tjetër. Ja, unë që tash përblet tash kam marrë do të ndihmoj sot këtu. Të më ndihmosh. Jo të ndihmosh, do bësh gjitha vetëm. Do të thonë as vez. Ç'do bëj? Do bëjmë tani direkt. Do bëjmë një 8 vez. Edhe do i frym me sheqer, do bëjmë një krem shumë të mirë. Do thyejmë vezë. Po. Po. Do bëjmë një pandispanja, që quhet italisht, do thon bukë revanin me kakao. Shumë, dhe do ta do pasi të përfundojmë pandispanjen, do i formojmë dhe kremin me lulleshtrydhe me qumshin e kondensuar. Qumshin e kondensuar që e njohim si qumsh të panda këtu në Shqipëri, diçka e tillë. Do të dash të kuqat me të bardhën vetë. Jo, këtë punë nuk e bëj dot, sikur të mbaj. Ja, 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 ja. Thjesht të bëj përzier, vetëm ja, ta tregoj unë. Do të qysim të tirim ato të ftuarit që të bëjnë diçka, domethënë ndalej punë të vështira neve. Shiko, e si jemi edhe Mars, Marsi ka 8 Marsin brenda, është çik për festë. Marsi ka kaluar tani. Po më ka kaluar, po një ditë kaq që ka kaluar, kështu që festën dhe çik neve gatuani ju për ne femrat. Faktikisht surpriza është brenda sepse është e verdh si 8 Marsi, si mozat. Jo, kjo është shumë e vështirë. Ta, kush e vështirë? Ja, heq bardhën. Pap. E marrën shumë gjithë, ja, e kanon djathtas majsa. Shumë shumë thjesht. Nuk e bidot. Edhe nuk e bidot. Te pjesën tu e heq. Mos më nxjerr kaq kesh, e di që më ke nat, po mos më nxjerr kaq kesh. Okej, ta bëj. Kujtë do. Okej, do bëj unë të punë. Po, ta bëj po prita ti vezë për pas. Po duaj, nuk po e kujtë ndezën nga vezë. Do fryem të çfarë tani vezën nuk e thyve. Çfarë dëshiron? Bardhën apo? Ne vetëm mbaj, do mbaj këtë kaq, çfarë do duaj? Atë me bardhën e vezës. Verdhën se të bardha më e vet. A e dita përdores atë? Jo. Se ka dhe një shu pistolet. Okej, bardhën dhe fuzë do brenda se duhet një shpeci më e shpejt. E mirë, edhe këtu vetëm ka një buton. Jo, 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 do vazhdo edhe tani. Ose do ka të bëj aksizë sot Bora. Ne vetëm një buton dua të shtyp. Sopën e keni ndezur të shpratë. Atë, kemi sheqerin dhe të verdhën dhe fillon aksioni. Me kaj shpeci? Edhe filloj me kaj se mos do të shpis. Do nxjerrë sheqerin deri te kameraman. Mund të bëhen pisun me këtë? Jo, vash vash. Qofse bën apo shpis. Po bën e pishka gjë. Po, ti ke një qunë apo gocë e dy vjetë? Unë kam një qunë. Një qunë. Ku që do i gatuaj qunit kur të rritë, më falë? Qunit unë i gatuaj edhe tani, s'ka nëvoj të rritë të rritë të gatuar. Po. Pse ke frikë nga ushimi pra? Po jo, kam frikë nga... Nga ashtë jo. Ti me ato fika të thamë dhe këti o zonë. Ta një qesh për zirë pa? Nuk duha të duke më këshuj që jam ju profesionale në gatim. Na. Ka lidhe profesionalizmi, thjesht, qush.
Pas ditë këtu, ndarkë, jemi në restorant, gatuajmë gjithë ditën. Shkosh të gatuash tani edhe në orën 11 të darkës, jo. Mora gjithë gjërat e ngrirat e marketit konat, i gjen gjithë gati. Jo, bura gati gjithë bustinën, brenda. Me kotoleta, me gjëra, me sallatë, me u faleminderit zemër, tha, ke gatu për mua. Edhe kështu. Mund të bëni edhe kështu, nuk ka çdo problem. Do të thon ka shumë mënyra për të gënjur. Gënjem edhe në femrat nga pak kështu. Jo, jo, ju femër gënjeni shumë. Jo, jo, pak. Jo, më jo, jo shumë. Sidomos keni atë një periudhë një herë në javë. Kur për shembull në mes të natës dua patatet skuqur, ato nuk gënjej. Nuk gënjej. Nuk gënjej dot. Se nuk ka. Jo, do i bëj patatet tamam. Të çojë në shpejtësi maksimale. Ha? Tibora bën gazetare në procesin sportiv, apo jo? Më duket se kjo gjëja do mbi pista që. Kush është më vështirë, sporti apo gatimi? Gatimi. Gatimi është më i vështirë. Gatimi është art për vetë ora. Unë që nuk marr vesh fare nga sporti. Po, ka gjë se ti ja pun këtë do të bëj. Nuk është se marr vesh fare nga gatimi, marr vesh çik, kështu që. Tortë? Unë që jam pak më e mirë se ti. E po, sigurt të vëmë në skedin në mundësi. Sa do bëhet kjo gjë? Ajo do ta frym desa të fjerë. Do frymë, do bëhet, do dalë jashtë me tasi. Edhe pastaj është. Dalë jashtë me tasi. Po. Tani na duhet një letër furre edhe një tavë, ku kemi në tavë, ka kemi këtu. Po, pastaj. Rahim mirë atë dhe i shtojmë dhe pastaj do i shtojmë kakaon dhe bjerrin, po ku ti bashkojmë më pas. Pra, para se të vendosim letrën e furrës së tava, bora. Aha. Duhet lagim pak tavën. Që të ngjitet, ajo. Parra pa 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 pa. Do t'i bëj tani. Ja. A u bë kjo? Ja, edhe pak. A koma? Më zhit ka bora. U duket se nuk e pas ka me pasion gatimin. Jo, e kam në fakt më shumë qef. Dua shumë të gatuaj, kam shumë qef njerëzit që din të gatuajnë. Pak tu? Oke, e jam afer. Ma, s'ka problem. Vetëm ullje shpecim. Ja, ullja. E sheve, bëra pa ma thënë që. Letrën, e marim masën edhe e ndajmë shumë dhe gjithet në ujin që kemi vendosur poshtë që mos në fluturoj gjithë pjekes. Kita një po fillon të funduket shumë e mjë kjo gjëja. E, sepse do marrë gjyren e kakaos, në më thonë gjyren e... Gjitha femrat ku shikojnë çokoladë, kakao, gjëra, fillon e duket e mjë gjëja. Ma e pak kakao të ahel vetës. Edhe unë kam një problem shumë të madhë kur gatuaj, që ka shumë. Ku e qonë falë, se nuk duket. Dhe në fundë, më thonë, kërë e kam barruar atë gjënë që po gatuaj, nuk kam fare urisë, kam kërën gjatë procesit të punës. Falë, mu të bëjë pyjtje, se unë jam me djetë, no? Atëherë ku më theve këmën, ke qeni që i keshë ndoshë, sepse sa po ke pas lindur. Alpjo, e bëjë gjithë e gjithë e shëndoshë. Si ka më të që i do pësuar ka shumë? Nuk, unë ta thashtë e grime, më të... Po letë të grimi, se të një jemi që gjyë dhe sipe. Nuk, në thuj që kretë. Nuk kam bërë asë një lojë gjyë për të do pësuar. Në fakt ka qënë edhe Dance With Me. Shë, kam qënë vitin që kaloj edhe ndoshta edhe kërcimet që bunim aty ja për ja të gjitha. Më do pësuan. Të bethonë do iki edhe unë të kërcej aty. Po, mirë do ishte. Se nga 104 kam shku 96 të një. 104 i aty? Kam qenë, për jave. O? Për një javë, kam heqë buken, kam heqë pasër, kam heqë gjitha. Jo, nuk i heqë do, të kam të drejton. Unë jam, si tre qëreku i shqiptarve që vdesin për buk. Aha. Por dhe? Që çdo gjë duhet aha me buk. Unë kam pasakur edhe pishtën me buk para. Buka është mielli shumë i dëmshëm për trupin e njeriu. Por mja thon tash vetëm shumë pak, o pastën ose bukën, jo të dyja ndërkohësisht. Pasta dhe bukë mos harroni maksimumi 50 gram në ditë. E di që është shumë pak, po nuk ka që mirë. Dhe më thonë që ti ta di që se ha bukë, kur mbërtypet buka, bëhet si kol, edhe ajo lloj kole mund të rrinë të zarë. Se po shkojmë gjithë në ditë. Tani e bëjmë me frustën tjetër, me telin e kuzhinës tjetër. Me telin e kuzhinës. Sepse... Që da di shti? Pyte shqiptarët kur sin, duhet ta lëmë të kështë të bjeri mirë. Fli shumë. Pak me dhunë, maje, maje, rife. Po ja, se po më gëllë një gjënë dorë. Oke. Ta qënë këto. Që vetëm. Që vetëm. Që vetëm. Pa. Ta e që parë.
Okej, këtë nuk do të e mbash më vetë. Ta shoh mirë, ta shoh. Do tash do e bëjmë këtë gjë. Po, ja, i sekond tani kemi. Tash përdoret apo ka në imën? Tani kemi një mënyrë sepse kur trashohet kremi, do e hedhim të gjithë pjesën e miellit. Prandaj filloi puna tani. Bolle përdoret teknologjinë. Veni te vjetra. Okej, që nga e vështirë. Kë vështirë më? Da shka fort. Shka fort kjo, kjo shumë e fort. Luaj duart. Zakonisht e bëjnë kështu, do të thonë, i ke para ato si luajnë belin kështu. Po, më mirë nuk e. Te këtu belin djathtë, te këtu majtas. Kjo që nga me vërtet shumë e fort. Po jo, me vash e vash. Sa të vërtet edhe bardha, shumë e rëndësishme mos ta fryni shumë të bardhën, sepse pastaj nuk përzihet mirë. Thuaj se kemi gati. Pastaj me butash gati. Kemi edhe pak. Dhe disa shëmtuar në gjanë një femër mes dy qunave që din të gatuajnë dhe kjo femër e zdi fare. Kjo është impakti që duhet bëjmë, dhe më thëmë mesajë ka ardhur. Për që lidhe ka kjo? Na e herë me gjëra tjera ti bodeshe. Që përshemë bukuria, ne jemi shëmtut. Pak të këshumë më thëmë mua. Po, mirë ka. Më thëmë të dashur, dhe jeshë shëmtut. Që rime mua, bravë, bo, që di. Si njësoj, mi edhe unë marrë vesh nga sporti ju smerni, kotë. Thoni që smerni. Nga sporti, unë unë vesh dhe mos futbolin. Të që të dalë të unë në një gjënë, që më e mirë se ju. Këtu e ke një që e adhuronë futbolin, unë mu më shpif. Hajme, akome se përzive. Bora. Unë se përzive, ati më dhe prapë. Për ti japim një kolë për të shpet. Një këshu. Unë më bërra dhe pisë shumë. Ku bërë pisë mi? Bua që e bërë këtu, shife. E shumë që nuk do më shkon të parë, ti shakë shumë tani duke e bërë këtë. Ujmo, se asë sekretit, tani pritë. Tani dojetën bardën e vejtë dhe gjithka zbutët. Tani, asë majtë të duke në drurët. Besoj, kuptoni që nuk ishte faji im, këtu kjo gjë është me vëtë. Jo, ishte faji Borës. Sepse nuk është... E nga pak të një edhe e përzim bashkë. Nuk është aktive Bora që të bëj muskuj, që të bëj pak palestër. Zbëj pa palestër, tregove që kërë në bankë të nuk t'je, pa. Do që ta marrë të vesh... Nika, marrë të vesh një kokë. Oj, oj, oj. Qiko si zbutët e pak, tani fillon e zbutët, edhe bëhet... Po, mirë për e bëhet, ndërë t'ashtë jeni mirë që. Oke, faleminderit, e. Në ka rrës ti, që kemi patu këshu tëftuar apo tëftuar, që kanë gatuar me vërtet... Më mirë se jo. Më mirë se në exagerove të tikë, po. Ka të bërë një mrekulli. Si dhe mos ajo gosë, si ka patur emri, që ka gatu pastat, ka qenë spektakën. Edhe unë besoj jam njën për më të mirat. Po, për sportin po. Ola. Ja, i përzim gjitha, pasaj, gjithë të brumin, do e shtrojmë këtu super hall të pjekim, që të bëjmë bazën, pasaj që të rutullojmë me kremin, mascarpone dhe kemi një akullore fantastike. Do të rëgojmë pëstaj? Mendoj se akullore t'i pëlqenjë një tani vjen vera dhe akullore t'i pëlqenjë dhe në dimër. Lundzojnë akullore. Ende në dimër i pëlqenjë akullore të shumë. Faktikisht e kanë pak ide në shqiptarë që nuk i hajnë akullore në dimër. Jo t'gjithë një pjesë e madhe, për shemu, nuk i hajnë akullore në dimër. Êshtë gjithë e ka buar, sepse është shumë e mirë. Shumë e mirë është. Të gjithëm këtu duhe hitim po? Po. Hajde, më shpejt shumë, më shpejt ashtë, më shpejt. Okej, që jemi në procesin sportiv. Për të mbret faktike. Në Eurogol. Në Eurogol. Në Eurogol. Ajajajajajaj. Atere, do në apisht ne këshu në skidi? Në ndeshje? Në mërëvesh fare nga këto skidi në gjore. Ska që si mërëvesh unë. E ben 50-50 me legët. Ska gjo? Ti më thuaj, unë t'jap gjysmen. Investo ti. Edhe unë i ndaj me borën pas daj. A, falemderit, e? Ja, alë të thotë, bërti s'ke dinën dhe po fitove ndaj një përgjys. Po, borën s'i javim 5% mire. Ola. Përsa t'i ku t'i borën e ke borën DJ, apo? Po, DJ. Qarë dhoj muzike, Luan? Aje, house. House music, ka me të gjyë shumë, ka qenë 15 vjesë. Muzik klab është në fakt, se ajo që përqenë ati më shumë të luaj është house, ose në lokalet taktuare që përqenë të kjelloj muzike e luaj, po që më përgjësi në përklabet në Tiranë, komercialet luaj më shumë. Super. Gatë një pjesë gati. Brava, Bora. Palim derit, Bora, që janë dimove sot. Palim derit, që janë dimove, bërë gjitha dhe. Asgjë, asgjë, qëna, asgjë. Jemë në këllushme. Kurdoni. A ti që është kjo? Unë në fakt des të provoj gjyra të pa bëra. Oke, mund të provosh, po deshë. E ka provoj mjëllën të pa bëra, është akume me i dëmë shumë. E di, po unë des për gjyra të dëmë shumë. Provoj, e.
ta provoj këtë, po si quhet kjo? Lug të vogël për shembull. Lug, se ka ta papirë me gjë. Fatul? Jo, lepirse. Domethënë, e lëpishive, po hap. Në mënyrë profesionale ka lëpirse, pastaj i thon shpatull, i thon gjithçka tjetër. Ka një lug të vogël këtu. Mund të bëj kontrollin. Mund të bëj kontrollin këtë jo. Lug të madhe madje. Se kemi qik lamë si përtarë. Po ti mos e ishte gjithë, në dhe më lërën qik të aprovoj. Bëro. Po e shtroje? Të shtroje të një. Pak venin këtu. Do të me shtru gjithë. Se bora, nëse shof, sot do të vetëm do të hajë. Do më thëmë pas 3 milion. Kërqon ka shumë, pas 3 milion, prit të pastroj. Ok, një pun që ti ta bëj. Nuk kjenë, do t'je shumë ezemplare për fëmine vogële, a kupton që... Shiko, kam edhe mamin edhe birën që më ndihmojnë shumë në fakt me gatimin. Ah, ja ku ato ta kanë bënë. Ai mamin ti vjen atë. Jo, në fakt në shtëpinë time edhe ku kam qenë te mamit e babit, të gjithë gatuajnë. Edhe nuk më binte rradha shpesh të gatuaja. Domethën, gatuajnë tjerë që kem rregull, mos më soi fare. Po, domethën gjithmonë kam pas marrëdhënie shumë mirë me gatimin, sidomos kur të tjerët gatuajnë për mua. Ai shumë. Më pëlqen të shumë, dhe vazhdo më pëlqen shumë kur gatuajnë për mua. Okej, unë vjerën të zgjedh buzhinjere. Ok, dhe këtë punën bërë vetë, mi. Sa do që të marrës edhe vjerë në guzhinjere, plako, do të thujnë vjera. Tani? Më gatuj pak ti i dridi. Kjo gjitha duhet më? Jo, mund të hedhin poshtë. Po, hidhe kush kush. Shiko, alora, dyja në gjëhet. Qëse nuk të përqenë pastrimi, mund të heqës të pastronë shurë rumbullak, për shemë. Edhe ta Ja, Diçka të tillë nisa të bëja, po pse nuk më le njëri të bëja asgjë? Sepse na futet frikën, domethënë nga fillimi fare. Ka çfarë të bëjë? Nuk do ta pastrosh te, është kështu për smaps, se do presim të bëjë gjithë pastaj. Edhe opa ku bëj pastër. Kjo zgjidhje ishte kështu shumë praktike dhe nga këto zgjidhje praktike të mua të kenë shumë. Praktikën si e bora? Ta provoj. Okej, Alfio ti largo se ja tani kemi gati se Ma më trumë në tika të mbaja. Po, të shaj me stok. Po që ka të shfurën e ka ndesh gabim? Se kam bërru në këtë. Ja se. Nuk e kam bërru në. E ndesh una. Atëherë. Do pres këtu. Do pres qokolatën me skalje. Skalje do të thot me copzat vogla. Ska rëndësi forma për së gjyri, për së gjati, kështë gjyri? Ta të gjyri një këshu, një proces vogël. Atëherë. Vetëm ke kujdes se qokolata kërcet. Është shumë emprev kjo? Shumë emprev. Thika. Jo qokolata. Po pra thika. Në thonë e bëjmë top dhe gjithë Ravania është në furë edhe duhen dikut 20 minuta, 160-165 gradë. Tani, përveç shokolade që do prej, do kemi qumshin e kondensuar. Që? Sa të vogële pas ka gjithë? Mascarpone që gjenit e marketet konat, është një mascarpone fantastik, shumë i freskët, shumë i mirë. Apo shumë e bëshkët dhe kjo? Edhe bashkohet bashkë me vanilljen. Okej. Alfio, bora... Qështë ta mire e bëra, Alfio? Qështë ta mire e bëra? Dheri tani? Dhe tani e bëra unë, dhe më thonë. Dhe më thonë, kjo këtu, që se të bje kjo këtu të goja këshu duke në ongët... Kjo këtu e kam bërë kjo këtu atë atë, këshu që... Oke, do presis lullës të rrëtë, ato mendoj se... Jo ti ashtë. Alo, rrësht rrëdhet, si të vojnë ato... Të bërat nga të pa bërat? Jo, ato bio nga ato që janë me OGM, si quen me... Si të vojnë? O me gjë, o me gjë... To që janë të shëmtuara janë bio? To që janë të shëmtuara, të vogla, të mlara, të bëra, pa bëra, të janë bio. Shiko? Ja, së të një fillojnë lulleshtryrë dhe frutat e pyrë, fillojnë gjitha, se ka po fillojnë dhe pranë vera, vashë, është dhe kemë sa lulleshtryrë fantastike. Dhe e dyrë tonë. Tani, sa të marrëm atë, do presim këto, ta gjenë një thikë tjetër. Ti do një thikë nga to shpijake, të voqë këtë fare, të tonë. E, më një gjokë shu. Ska, është okej, shu. Ajde, si do ta presë, në të shparë lojë forme. Vrallë parë, shife, të tregoj una. Gjithmonë punoj shumë të njërën e hedhë skarto, që hedhë bishtin, edhe këtë pjesën e pëbërë, dhëtë me e hedhë gjithën, që është jeshile, edhe këto tjere pasë të dimantu. Ka dhe pak jeshile atë? Ka dhe pak jeshile. Po duhet pak tharë, që tjetë pak dhe tharë, që bëjë kontrast. Pastroj qik gjitha, pasaj do i presim, dhe në duhet edhe një tasë tjetër të një. Se të datë me lështry dhe, po se të datë me lështry dhe... Të dita bëj. Të dita bëj. E ka marrë dorën pra, mund të të vrasë dhe dy. A ju to.
I bëra këto, unë I qave alurisht. I qave me lotë. Qave, qave lotë. Atëre? Ja, vese, unë bëbastroj qik le pirësën. Pastroj dhe këtë thikën, apo s'dua. Nuk dhe të ma thika. Le të mes, ma e pak thikën mu, se ti nuk je shumë ekspertë me thikat. E drejtoj gjitha ndri këtë në kote. Të jetë në Alejandro de la Vega, Zorro. Zorro. Tani, filloj me kremin. Kemi fare dhe vanilje, sto? Tani, do e bëj borë dhe këtë procesin, sepse s'ka bërë si gjithë tani, vetë përveç lullis krydet. Bërë lullis krydet, s'ka bërë si gjithë. Merë këte. Tani, kështu. Gjithë mrenda. Të gjithë? Të gjithë. Fali sekund. Hop. Fali sekund, bora, lutem. O të lutem shumë, o të më ndërprit. Se e koncentrume. Edhe kjo që nga shumë e forë, duke të një gjë këshu. Po kjo është në mascarpone më të mirë që mund të gjithë në tregë shqiptarë. Mi mirë, po pëtem, është e fortë për mua, se I kërë kjo. Kë ke muskoj të qipë shqipë? Kam pra ja, ku e vërtetova, nuk po gënjen, nuk bëja as balistër, as I gjo. As I gjo, e? Hiq. Si pas me e gënjen. Kap gënjen? Ku është gënjeshtra këtu? Kam pasën edhe unë, në hajtë gjithë nuk shëndoshem kur, dhe sa erdi dita që pizë dhe këtë ujë dhe shëndoshem. Ola, kjo Igo, pas taj qëtë e ku gërësuar. Këtë më taj edhe shu direkt. Ja, nëse kjo të kojnë blerave. Ate, kemi pak qumësht I kondensuar, që dhe një lungë. Shumë po më ndërpretë. Ke shumë të drejtë, po I kemi gjithë gjithë këtu. Oke, oke. Dhe lungë vetëm, sepse nga bëhet shumë e kondensuar pas taj. Edhe... Në këtë e hakë shu. Në përgjithi më përqenë, po më dojnë I gjumë I natë. Kemi një gjumë... Pastosh pak lukën të lutën? Fantastike. E pastrojnë? Që të vendosim tjetër si pastet? Qa ka ngellur pa e hedhur? Kajme? Ajo do hidhet. Qokolata! Qokolata. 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 Nga ty kam frikë të zjetë, dhe mund t'jera koma. Okej, akullore. Kemi një akullore, gjenë në marketet Konat, është me marrë kjo Konat, që që jeni sigur për qërëshin fantastike. Shumë e mirë. Është me Marena, që janë qërëshit të konservuara. Të konservuara me shiru. Recetje shije shiru. Recetje shije me gjithë qërëshi, janë fantastike. Edhe me rom vanilje, kjo që e hapim. Edhe dojë fusim me të mushja. Ja del që t'i edhem gjithë produktet brenda. Hapu më. Do mundohen. Që shabe të? Oh, hap. Oh, yeah. Edhe kemi edhe copa qërshie fantastike. Lugën, e më këshu. Pra. Kjo me kokra do ripet të? Normal. Duhedim edhe lullje shtrydet mrenda. Përzin nga poshtë e lartë. Nga poshtë. Me poshtë të qeka mija. Kudi është ka shasin. Atër, si gjithë guxinjerët, atër, vendosim I këtu, sikur për me që ti jetë të sport, ja këtonë. Si janë ato që vendosim për gjua I tur, atër, pjesën, ku ka një goditje. Ja, ja. Vendosim mirë. Të kesh bazament. Po, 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 ja, duhet me vërte këllë e shkëndrim. Po, bazament dhe lëviz. O, energji. Ma ja përse për mundohen të ashtë. Ma energjike, ma energjike. Forca, forca. Jepi, jepi. Jepi, jepi. E kemi lënë të ftofet, pandi Spanjen, ose rëvënin me kakao. Si shikoni ka dalë shumë e hol. Edhe ashtë dhe. E përpunushme. Dhe edhe makulohen. Kini kujdes mos njëdhë një ashtë shumë, sa që keni urin. Ndë I vetë të kjitë. Ndë I vetë të asin, bëllë. Edhe, mos e hapë një deri të fundi I cepave, sepse ndryshe do të dali për jashtë, kështu që ma e qikë më mërëna se do të dali deri të kur duhet. Pak dy gishtë a lejmë tej, pa edhur, sepse kur ta shtrëngojmë pasaj do shpërhapet, dhe shumë pak do e lejmë këtu për para. Pak fare. Ose mund t'i futeni me lukë. Mushe, se kënë gjelur. Hanin qikë tej, pusin pak tej. Se është bërë Pasaj, në fund fare, duhet hedhin pak kakao, nëse nuk e dini, nuk keni ato, që quet ajo... Ajo gjëja që bëhe shumë. Dhe me thonë, për të hedhë si pluhur, në që se nuk keni ate kavanozin apo safat me vrima... Që hidhe dhe kripa dhe gjyra. Eko. Marim një gotë. E bëjmë artizanale. Artizanale, një qese guzhine, që nuk e di se ku është. Ola, se gjeta, edhe ja vendosim kështu sipër, shiko, që mësoj një shkatë të re. Mësova, ma mirë mundja si kështë të bërë të e pash. Po mi e bovrima si ja bëjmë. Me pirun, për shumë. Jo, nuk bëmë me pirun. Me atë I gjënë, atë shkopin. Si shkop?
Një shkop kështu. Që provuat që para ishte bërë kjo. Po, edhe me kujnë dëmbësh, dhe ajo e gjatër. Me gatush, din të gatuaj, po inteligente, që e ka shumë inteligente. E, po ta shri. Ja, me dhënë shumë e pelikula, që ti dhe mbydur, edhe marrë një kujnë dëmbësh nga ato të vezhje që kemi ne këtu. E, po të dhe me këtë të mandë mbët. Pra kjo s'është kujnë dëmbësh, ta shri më hajë. Kjo është kujnë për shish kebab. Si nuk është kujnë dëmbësh, shive, shive, shive. Për kujnë dëmbësh, ja, ta përdenu. Vaj, mushëm e vrima. Dëko ju të regem si të bëjmë rolet, pra qesën që ka poshtë e mbajnë, nuk e heqim. Dhe e rotullojmë, duke të rejqur qesën, edhe duke shtypur. Të ty e kemi mundjen, vazhdo. Po, shikoj e qika ty me. Që ka shumë e lezet shme kjo. Ja, aftojnë kash? Dhe e të përvojmë. Super. Po, nëse e pastrova. Ska gjohë, e pastrova në dhihër. Okej. Me që nuk e patë kësi e bërë rolen, duja të rëgjë pastaj. Ma mirë mundja si e ke bërë. Ja, si dhe super. E lejmë qesën aty. Edhe e bëjmë sa më rumullak ti të mundur. Sa më rumullake. Në rast e ngellet pak, i edhim pak kakullohë këtu. Dhe në gjitet ajo. Dhe në gjitet vetë. Spirale makullore. Për evaninjë duhen 200 gram mjell, 20 gram kakao, 220 gram sheqer, 8 vez, 1 vanilje. Për mbushja një duhet 250 gram lyre shtrydhe, 250 gram mascarpone, 2 lukë qumësht të kondensuar, akullore si pas dëshirës. Të bëftë në mjerë. Kifë në që nashtë. Oke, po ike. Kjo do thot që eshte mjerë më duke të mua, po jo. Po bete pa fjalë, do thot që... Unë pra vazhdoj të kremin brënda. Vetëm kremin. Gjerë. Pra, kjo ishte receta jo më për sot, dhe mos harroni, ne shqipim i çdo ditë nga hënë dhe i premte në orën 6, me receta fantastike, me të ftuar fantastik. Fantastik dhe gjithçka të përgjithur. Për çfarë? Faleminderit për këtë që bëra. Po, faleminderit Bora. Faleminderit për ditën. Asgjë kur të donë në çuna, nuk vi prapë të bëj gjëra kaq. Paktën diçka të mirë ka simpatike. Shumë simpatike. Është shumë inteligjente. Sepse i dinte disa gjëra të veçanta. Thoni vetë sa gjëra të veçanta. Përshëndetje të publikun nga shtëpia. Mirupafshim. Mirupafshim.